Mirëmbrëma, ja ku takuam sërish në emisionin Këmbëshërim. Unë sot jam me kandidatin për deputet për qakun e Durrësit, zotin Florian Tahiri. Faktikisht, zoti Florian Tahiri, ne jemi mësuar që prej 5 vjetësh ta shohim si nënkryetar të bashkisë së Durrësit, por tashmë dha dorëheqjen dhe ju bashkua listës së koalicionit opozitar. Përshëndetje zot Tahiri, mirë se erdhe në emisionin Këmbëshërim. Përshëndetje, faleminderit ju për ftesën, është kënaqësi e imja. Do ta nisim menjëherë me arsyen pse dhe dorëheqjen si nënkryetari bashkisë Durrësit dhe ju bashkove listës. Po. Është vërtet, unë kam mbajtur pozicionin nënkryetarit bashkisë për 5 vite. Për informacion edhe të shikuesve, për ato që nuk e din, unë kam hyrë në pozicion në nënkryetarit në shkurt të 2016-s në një marrëveshje që ka bërë PDU-ja me Partinë Socialiste në atë kohë, që kam pas një marrëveshje për zgjedhjet lokale të vitit 2015. Dhe në bazë asaj marrëveshje dhe kontributit dhe mbështetjes që ne i dhamë në atë kohë, ne morëm pozicionin në nënkryetarit bashkisë. Dhe në varësit asaj marrëveshje, unë fillova punë si nënkryetar bashkisë, ndërkohë që për gjatë këtyre 5 viteve që unë kam mbajtur pozicionin nënkryetarit bashkisë, unë kam marrë pjesë të gjithë aktivitetet e PDU-s dhe të shoqatës Çamëria. Pra nuk ka qenë për asnjë moment, edhe pse ndoshta dikush mund të ketë hamencuar ndonjë, po themi, kalim politik, ndërkohë që unë kam qenë shumë korrekt, sepse madje para 2 vitesh jam bërë dhe përfaqësuesi apo kryetari i shoqatës Çamëria për Durrësin. Dhe në këtë prizëm unë kam qenë koherent dhe sot përpara pra zgjedhjeve qendrore që ne ndodhemi tashmë, PDU-ja ka bërë një marrëveshje me Partinë Demokratike, ku për herë të parë është e bardha mbizjes e shkruajtur mënyra se si një kryeministër i ardhshëm merr përsipër zgjidhjen e çështjes Çame në bazë të konventave ndërkombëtare të drejtave të njerëzit. Dhe pikërisht kjo marrëveshje për zgjidhjen e çështjes Çame në bazë konventave ndërkombëtare të drejtave të njerëzit më bëri më shtys që të jipja dorëheqjen dhe të pozicionohesha tek opozita. Pra çështja Çame ajo që u ka shtyr për të qenë pjesë edhe listave të... Ajo është thelpsore e PDU si parti dhe e imja si individ. Pa tjetër pastaj që mbetet edhe qyteti Durrësit, cilin unë kam lindur, jam rritur dhe e quaj veten kudo që jam një nderuar dhe krenar që jam dursak. Si ka qenë eksperienca juaj tek bashkia Durrësit të 5 vite në qofse pakaluar? Unë kam dhënë një gjithmonë një kontribut, po themi, të vyer nga ana ime. Kam dashur që në fillimet e para kur kam hyrë të bëj maksimumin për qytetin tim, sepse që kur jam kthyer nga studimet, për informacion unë kam pas fatin që të mbaroj studimet bachelor në Milano të Italisë dhe studimet master në Uppsala të Suedisë dhe që kur jam kthyer në vitin 2010-2011 kam marrë në atë kohë, kam qenë kandidat për Këshillin Bashkiak në atë kohë, pra jam munduar që të futem rrugës politikës pikërisht sepse e di që politika është shumë e rëndësishme në vendin tonë dhe nëse do të bësh një ndryshim, ajo ndryshimi duhet të vijë nga politika. Dhe unë jam munduar dhe gjatë kohës që kam pasur pra pozicionin nënkryetarit bashkisë të jap kontributin tim për qytetin. Ndërkohë që kontributi, ose më sakt, aty ku figura ime ka dalë më pak, ka qenë pikërisht, po themi, këtë një vitin e fundit, ku qyteti jonë u has me disa vështirësi, si kurse janë tërmeti 21 shtatorit, që ishe disi më i vogël, pastaj aji që ne njohim tashmë të gjithë dhe e flasim akoma dhe sot tërmetin 26 nëntorit, dhe më pas dhe pandemija, gjatë këtyre tre momenteve ose fatkeqësive natyrore që ne patëm, unë kam pasur një pozicion kyç, po themi, tek menaxhimi i situatës së fatkeqësisë natyrore dhe këtu kam hasur dhe shumë kontakte me qytetarët, sepse relativisht isha dera ku pjesa më e madhe e qytetarëve u përplasnin për të dhënë zgjidhje problemeve të tyre. Dhe besoj kanë gjetur zgjidhje. Unë jam krenar për këtë pjesë, sepse çdo qytetar i cili ka ardhur dhe ka trokitur në derën time, apo i ka rënë telefonit tim, gjithmonë unë jam munduar që t'i jap një arsye tim, sado i vogël, ose aty ku ka qenë mundësia mi dhënë një zgjidhje, është dhënë edhe zgjidhja. Kthehemi pak tek lista, jeni kënaqur me pozicionin? Atëherë, unë që kur pranova të isha pjesë e opozitës, hyra në një marrëveshje pa kushte, se po të ishte ndryshe nuk do pranoja në qofë se nuk isha në listë fituse, po themi.
Ajo që është e rëndësishme dhe unë pranova të isha pjesë e listës, edhe pse numri 10 është një numër shumë pozitiv, i cili madje do jam i bindur që do kemi edhe surpriza më tej. Kontributi im është pikërisht për opozitën e bashkuar dhe për që Shqipëria të ndryshojë. Pra, pavarësisht numrit, edhe pse, sikur si thash, numri 10 është një numër shumë pozitiv, i cili në mend do mbetet në mendjen e qytetarëve dursak, të cilët do kenë edhe shansin ta zgjedhin ditën e zgjedhjeve. Jam besim plot që edhe ajo që çfarë është më rëndësishme është që të ndryshojë opozita, pra të fitojë. Tashmë nga sondazhet kjo është e mbaruar, ne kemi fituar edhe pse pa diskutim që deri ditën e fundit, si themi ne, di bëjmë zmetin, por ajo çfarë është më rëndësishme është që kjo situatë duhet të ndryshojë një herë mirë dhe shqiptarëve t'i japim atë ndryshimin e shumë pritur, të cilët kanë kohë që në shumë institucione kur futen hasim një burokraci të madhe ku pronave të shtetit janë posi pronë babës, ndahen mbas klientëve të kryeministrit dhe kjo gjë duhet marrë fund një herë mirë. Qëndrojmë sërish tek lista. Si ju duket cilësia e listës në përgjithësi, zoti Tahir? Unë besoj që Partia Demokratike dhe Alianca për Ndryshim është shumë mirë e përfaqësuar. Aleatët në Durrës janë zoti Grënduka, i cili përfaqëson partinë PAA, dhe unë, Florian Tahiri, që përfaqësoj PDU-n, ndërkohë që lista e Durrësit... Po të pozicionuar shumë largë, dhe më thënë një tjetër. Po, sepse si kryetar partije që është zoti Duka, është në një vënd sigur, të përthemi, një vënd mirë listë, ndërkohë që unë jam i 10-in listë, por mundësia që qytetarit të zgjeli në mënyrë të drejt për drejt kandidatin për deputet këtë rallë, është avantaj pa tjetër për mua, i cili gjatë këtyre viteve ka pasur mundësi që tjetë kontakt të drejt për drejt me qytetarin dhe sikur që ju thash keni për të parë surpriza tek numri 10 këtë rallë. Si e pritët vendimin për dalë në listat veçanta? Dhe më thonë, ju jeni pjesë listës PD-s, por kemi dhe listën e LSI-s, dhe më thonë që është veç. E vërtet. Unë mendoj që kjo është mënyra më e mirë, janë studiu variantet për qenë në të njëjtën listë dhe është pa që mënyra më e mirë për të maksimalizuar votat e dy koalicione ose dy partive, po themi, ishe me listat veçanta, duke futur individ caktuar. Për shembull, po të ishte, më thonë za, LSI-a bashkë, ndoshta për Florë nuk të kishte vend listë, po ta marrë si shembull. Ose për dikë tjetër i cili ka shumë potencial, që mund të jetë edhe i fundit i listës, por që ka një potencial shumë të madh, nuk mund të ishte në listë. Ose e njëjta gjë edhe tek pjesa pra e LSI-s. Pra po flasim në dy lista me nga 15 kandidat, ku 30 kandidat mbledhin më shumë vota se sa 15 kandidat. Pra është maksimizim rezultatit. Është strategji për maksimalizimin e rezultatit patjetër. Dakord, duke qëndruar prap tek strategjia e listave, dhe më thonë, pam që kote e fundit të morë vendim që do ishin vetëm numra, nuk kemi emra. Ti personalisht dëmton kjo? Unë kam bindjen që relativisht është e vërtet që kjo dëmton, sepse kemi një... Pra, është më mirë të ashojë numrin 10, apo emrin Florian Tahiri, dhe më thonë? Absolutisht që do ishte më mirë me emra, sepse fundja fare njërzit përveç se duhet majnë menë, të votoj numri 9, që është Partia Demokratike dhe Alianca për Ndryshim, nuk ishë nevoj shumë të manin men edhe një numër të dytë. Sidomos për thimin promoshën e tretë, ose për dikë që nga nivelli arsimorë është i ullët, që të cilët ndoshta në memorje nuk e mbajnë mënë, dhe kjo besë që relativisht ka për të na penalizuar pak, në të ishe shumë herë më mirë për të ishte me emër, sepse fundi edhe për të mos e manin më në emërin, në falë numërin, në momenti që të shifte e emërin, të shkote edhe të vete x-in të kemëri. Dhe kjo absolutisht për mendimin tim na dëmton letësish, jo, por ajo çfarë është më rëndësishme dhe këtë qytetarët e Durrësit, po të gjithë Shqipërisë nuk kanë për të harruar, është numri 9 Partia Demokratike Aleanca për Ndryshim. Këto kohë ju keni qenë në terren, keni takuar njerëz, çfarë i shqetëson më shumë ato? Ajo sikur se thash, Shqipëria duket sikur jemi në një ngërç dhe pjesa më e madhe e qytetarëve kanë një, edhe pse kanë frikë për të shprehur, gjë e cila është rezultat i arrogancës këtij pushteti, sepse qytetarët në nënheshtje thënë, do të mbështes po të lutem mos ta di njëri, ose do t'a jap votën po të lutem mos e marrë vesh filani. Është kjo gjupa ka shumë qenë. Pra ekziston në mënyrë të frikshme kjo lloj frymë,
ku sidomos gjatë këtyre dy javëve të fundit ka filluar dhe është amplifikuar dhe shtuar numri presioneve që po I bëhet si administratës po edhe bizneseve, të cilët ruan unë kur shkoj të bëj një takim, kam bërë takim në jashtëzakonisht shumë biznese, por tek asnjë biznes nuk kam bërë foto. Thënë, hajde, bë takimin, takoj, flit, të mbështesim, por të lutem jo me foto, sepse të nesër na vinë kontrollat, na vinë pra mos kanë fakte që kam ardhur. Pra kjo lloj fryme pasigurie, kjo lloj fryme presioni që qeveria ka dhënë, absolutisht do ndjehet dhe do shikohet me datë 25 prill kur do jetë një rezultat surprizues për opozitën. Në vazhdim të kësaj që that, do doja një koment tuaj në lidhje me rrjedhjen e dhënave të qytetarëve, shumë qytetarë në Tiranë këtu në Durrës nuk kanë ndodhur, domethënë është bërë publike një database ku por ndër kolonat kemi edhe ato që quhet patronazhist, pra, që mbikëqyr, domethënë. Si e komentoni për këtë? Atëherë për mua kjo është absolutisht jo etike. Un kam vetë që I bëj fushat dhe kur thën njerëzit që të jap kartën identitetit për të treguar besimin, unë I them të lutem mjafto fjala, nuk kam nevojë unë për kartën identitetit tënde. Nëse ju po më thoni që unë do votoj për ty, unë them faleminderit, më normalisht më shënim emrin dhe mbiemrin dhe kaq më mjafton. Nuk kam nevojë për të dhëna konfidenciale, as për numrin e telefonit, as për kartën e identitetit, as për, po themi, për të dhëna të tjera, të cilat futen akoma më shumë kur bëhen lidhjet, është një filani, nipi filani, çuni filanit, që punon këtu, që punon atje. Këto janë gjëra që relativisht mund të interesohen në momentin për të lidhur një kontakt, po jo të marrë një lloj database-i, sepse është një database I cili nesër pas nesër mund të përdoret nga bizneset, mund të përdoret nga hakerat ndryshëm për të marrë informacionin dhe madje dikush mund të marrë edhe kredi online edhe ti nuk e ke idenë që është marrë kredi online emër tënd. Sepse I ka të gjitha dhënat e tua aty brenda. Numri I telefonit, adresën, kartën e identitetit. Është rrezikshme. Është rrezikshme, absolutisht është rrezikshme. Kjo lloj rrjellje informacioni është rrezikshme. A pritet të ndikojë në rezultatin e zgjedhjeve? Rezultati I zgjedhjeve nuk besoj. Ajo thjesht ka përforcuar sipas tyre dhënat që ato kanë dhe besimin tek rezultati, por garantoj diçka që qytetarët e Shqipërisë tashmë janë mësuar në këto 30 vjet zgjedhje dhe janë mbushur plot me premtime të boshe dhe edhe tregojnë shumë të zgjuar, nuk ja shprehin sidomos partisë në fuqi që do votojnë kundër atyre, I thënë në sy po do ju mbështesim, po nga ana tjetër kanë një lloj mërzitje apo një lloj mlefi I cili do me datë 25 prill do ta shprehin te kutit. Në vazhdim e ndikimit në rezultat, ju përballë keni edhe kryeministrin, domethënë, a pritet të ndikojë kjo gjë? S'ka lidhje fare, absolutisht. Kryeminist dihet se si është bërë struktura në Durrës. Për kryeministrin është një strukturë e tërë që po punon në Durrës apo edhe në Vlorë. Dhe ato vota që ka për të marrë Partia Socialiste, edhe po mos ishte kryeministri në listë, përsëri do t'i merrte, kështu që nuk ndryshon gjë. Në skenën politike ka dalë edhe ajo që quhet Lëvizja për Ndryshim, pra e drejtuar nga Angjëllina Topalli, ndërkohë që kemi Bindje Demokratike. A pritet ta dëmtojnë këto opozitën? Në rang, po themi, në rang kombëtar, ndoshta në dy qarqe ku kryetarët e partive kandidojnë vetë, mund të ketë një, këto janë mekanizma të Zotit Rama, të cilët ka sponsorizu këto dy parti për të dalë dhe për të rrequr vota djatha, dhe këtë e kupton nga më I vogli deri te më I moshuari, me fjalë Allahi që s'merr vesh nga politika, që ato duke mos qenë pjesë asnjë koalicioni, janë vota të cilat digjen, dhe nuk I shërbin as kujt, përveç Zotit Rama, I cili po mundohet të tërheqë vota të djatha nga vota të sigurta, pra të dobësojë relativisht të djathën, por shihet në çdo takim, shihet dhe sidomos në takimet e Zotit Basha, entuziazmi dhe fryma për ndryshim, dhe jam I bindur që pavarësisht që dy kandidatët vetëm të qarqet e tyre, në Durrës absolutisht jo, vetëm qarqet e tyre, ato do tërheqin pak vota, por nuk ndikojnë tek kandidati. Pra nuk do kemi ndikim në rezultatin final. Jo, absolutisht jo. Prap tek shqetësimet e qytetarëve, domethënë, ajo që I goditi ishte tërmeti dhe pandemia, domethënë, kanë gjetur zgjidhje pak a shumë qytetarët durrësak lidhje me pasojat e tërmetit. Për sa I përket tërmetit,
Besoj që është bërë relativisht një punë e mirë. Normalisht si çdo proces, aq më tepër për një proces për të cilin ne nuk kishim eksperiencë më parë, sepse nuk kishim plane emergjence të mirë caktuara se çfarë duhet veprojmë, se çfarë duhet bënim apo se si duhet mateshin dëmet e tjerë. Unë besoj që është bërë një punë goxha intensive, por aq pak sepse ishte kaq shumë e madhe, sidomos në Durrës, dëmi dhe stafi ishte kaq pak për ta përballuar dhe di që kemi punuar me orë të tëra të zgjatura për t'i dhënë zgjidhje qytetarëve dhe relativisht një pjesë e mirë është dhënë zgjidhje dhe them se rindërtimi është në rrugën e durr, edhe në momentin që do vi zoti Basha kryeministri, rindërtimi do vazhdoj dhe do jepet zgjidhje qytetarëve ashtu sikurse është munduar mi dhënë zgjidhje deri më sot. Ndërkohë që edhe për pandeminë, mund të them patjetër që menaxhuar siç duhet. Normalisht që pjesa e vaksinimit e vetmja gjë që ngel pikpyetje vaksinimi Sputnik sidomos vaksina Sputnik e pra e Rusit është nga vaksinat më të mira sot me efekt më të mirë dhe kur i është propozuar në fillim kryeministrit për ta marrë vaksinën Sputnik ai ka refuzuar. Ndërkohë që sot tashmë ka pranuar. Vetëm kjo është një autokritik që ai ka bërë për cilin ne nuk kishim pse ta merrnim këtë kosto. Ndërkohë që mund t'i merrnim vaksinat shumë më përpara. Pra është një kosto që ne kemi është një kosto që qytetarët. Apo përdoret kjo për fushat? Absolutisht, dihet që zoti Rama dhe partia në fuqi nuk ka se ku të kapet përveç këtyre dy fatkesive që i kanë rënë popullit ton dhe ai po i përdor për fushat, sepse nuk ka bërë asgjë përveç projekteve 3D, cilat ngelen po projekte 3D me aeroporte, me porte, mse thash. Ai e vetmja gjë që po përdor është tërmeti dhe pandemia, dhe këto të dy po mundoj dhe të maksimalizoj votën, pra po të ndërtoj shtëpinë apo po të jap vaksinimin ose po zgjidh situatën aktuale, gjë që qytetarët nuk duhet absolutisht që të ndikohen, sepse këto janë dy fatkeqësi dhe jo dy strategjit të kryeministrit për të përmirësuar pra po themi situatën. Ajo çfarë ne duhet të vlerësojmë është çfarë ka bërë kryeministri këto 8 vjet? Hapim syt dhe shumë të kthjellët çdo mëngjes themi para 8 vite çfarë kanë premtuar, a i kanë mbajtur apo jo? Nëse nuk e kanë mbajtur, t'jeni sigurt që nuk do ta mbajnë fjalën as për 4 vitet e ardhshme. Një gjë do ndodh. Me që shumë tek strategjia, para dy tre ditësh pam një thirrje të zotit Rama kundrejt Bashës për të bashkëpunuar. Kjo ishte shenja parë e dorëzimit. Mbas sondazheve që ka parë zoti Rama dhe ku e sheh veten humbës, absolutisht ka hedhur kartën e fundit që kishe, që fundja farë hajtë të bashkëpunojmë bashkë për duke nxjerrë jashtë lojë LSI-n, sidomos. Gjë që absolutisht që nuk ka për të ndodhur, sepse Partia Demokratike dhe Partia Socialiste kanë bërë një marrëveshje bashkë pas zgjedhore dhe nuk do pranojnë asnjë mënyrë që për ta ose për të bërë koalicion me zotin Rama. Që për këtë gjë duhet të jemi të gjithë qetë, zoti Rama është dërzuar dhe ka hedhur, po themi, peshqirin në ring dhe ka thënë hajde bëjmë koalicion bashkë, tashmë unë nga rezultatet dhe nga sondazhet e marra e shoh që nuk fitoj dot. Kush janë pritshmëritë për Durrësin? Pritshmëritë për Durrësin në bazë llogarive dhe frymës që ndjehet, më realja është 8-6 për opozitën. Pra ky rezultat. Ky rezultat. Në rang kombëtar kemi ne kështu. Në rang kombëtar me këmbë tokë them 74-75 për opozitën me këmbë tokë. Përmendët pak më parë sondazhet. Sa të besueshme janë ato? Dëgjoj, përveç sondazheve të cilat i jepen publikut për relativisht për të manipuluar perceptimin e tyre rreth kush do fitojë apo jo, të dyja palët e politikës kanë sondazhet e vendet të brendshme nga kompani super të sigurta dhe ato janë reale dhe unë po flas për pikërisht për këto sondazhe të cilat nuk kanë dalë akoma në publik, të cilat e nxjerrin opozitën fituese me minimumin, sikurse i thash, 74-75 deputet. Zotërin, të falenderoj që të kisha sot emision të vështrim. Faleminderit edhe ju. Të ndërruar të shikues, ky ishte Këndvështrim për sot, ishim me kandidatin për deputet në qarkun e Durrësit, zotin Florian Tahiri, i cili për 5 vjetë ka qenë në kryetari i bashkisë të Durrësit, por dha dorëheqjen dhe u bashkua listës së Partisë Demokratike. Unë i lë takim sërish në emision në ardhshëm, bashkë, natë e mirë.